Dobroveče, gledate Sporazum. U prošloj emisiji u kojoj smo se bavili procesom tranzicione pravde, dotakli smo se i teme specijalizovanih veća Kosova. U večerašnjoj emisiji naša tema je kako doći do pravde i pomirenja i koja je uloga upravo specijalizovanih veća Kosova na tom putu. Sagovornici su nam programski direktor inicijative Mladih za ljudska prava u Beogradu, Ivan Đurić, i izvršni direktor nevladine organizacije Integra, Kuštrin Koljići. Dobrodošli u Sporazum. Hvala. Još od procesa formiranja specijalizovanih veća Kosova ovo telo prate polemike i otpori pojedinih struktura vlasti, veterana OVK, ali i dela kosovske javnosti. To je navedeno i u prošlogodišnjem izveštaju State Departmenta o stanju ljudskih prava na Kosovu. Gospodine Koljići, kako vi vidite aktuelne glasove po ovom pitanju koji dolazi iz Prištine, a koji se, kao što rekao, protive radu takozvanog specijalnog suda? Po prefillimit të themelimit të institucioni, pa të kisht edhe para themelimit të institucioni, ka pas shumë zhurëm rreth këti mekanizmi. Edhe zakonisht ky diskurs i përdorur, si dhe mos për klasës politike, kam pasur qëllimin kryesor, mos thon vetëm për qëllimin kryesor, ka qenë që ata me e një los këtë institucion që me mujtë me ullë kredibilitetin publik, edhe masanej e kam përdor këtë institucion për debatet të mrenshme politike, për me akuzu një tjetrin, për me se ka qenë ideja që kushdo që e shanë gjykatën speciale, atër mundet me pas ma shumë pëlqyshmërin publikun e Kosovës, që kjo ka qenë paka shumë e vërtet. Fatkecisht, kjo institucion nuk e ka imazhin e mirë të shqiptare të Kosovës, dhe për këtë arsye, për shkak të imazhi, për këtë fakt, politikanë tonë kanë lujt me këtë sentiment me publikun tonë dhe deri diku ka pas sukses. Kushdo qoftë që ka përmend gjykatën speciale në Kosovë, shumica prej tyre, sidomos për politikë bërzve, e kanë përmend konotacion negativ. Dhe kjo definitivisht nuk i ka ndihmu procesit punës së gjykatës, sepse është me të vërtetë vështirë me funksionu dhe me punu dhe me operacionalizu aktivitetet ndryshme prej një institucioni cili nuk e ka imazhin e mirë tek shumica e qytetarëve. Nuk besoj që ky diskurs ka shumë me ndiku mrena punës vetë institucionit atje, sa ka shumë me ndiku ma shumë në prishjen më të tjeshme të imazhit e publiku i Kosovës. Gospodine Đuriću, zašto je specijalizovanom tužilaštvu trebalo toliko dugo vremena da podigne prve optužnice? Pa ja sam sklon tome da verujem iz razloga što poklanjam poverenje tom tužilaštvu, da je bilo potrebno vreme da se naprave, da kažem, neprobojne optužnice, odnosno optužnice koje će moći da opstanu na sudu. Bilo je naravno i političkih raznih pritisaka, bilo je i promene na vrhu tužilaštva, ali kažem, želim da zastupam to optimistično stanovište da je tužilaštvo zapravo je uzelo svo vreme koje mu je trebalo kako bi jake optužnice moglo da podigne, koje će, da kažem, preživjeti test odbrane. I ako je to slučaj, potpuno mislim da je vredelo tih godinu ili dve koliko smo možda izgubili u tom procesu, zato što se plašim da u ovoj atmosferi gde se preispituje rad suda pre nego što je počeo da radi, zapravo da bi neke, da kažem, klimave optužnice, da bi one zapravo samo imale mnogo, mnogo veći kontraefekat od nekog pozitivnog efekta na društvo, od koje se očekuje. A koliko je negde to dugačko vreme koje je prošlo do podizanja prve optužnice negde možda u javnosti stvorilo i neko nepoverenje prema ovom telu? Pa mislim da nije sam protok vremena stvorio nepoverenje, već šta se dešavalo u tom vremenu. Malobrojni, da kažem, podržavaoci rada tužilaštva i suda su mahom čutali dok su
dok su protivnici tad bili izuzetno, izuzetno glasni u, u tom periodu. Mislim da je s jedne strane strahovito neodgovorno od političkih elita koje su na kraju krajeva i usvojile zakone koji su osnovali ta veća, da od narednog dana su krenuli da, da miniraju rad tog suda. Ali, ali to je negdje, da kažem, tipično za naše prostore. Već smo to viđali sa tribunalom u Hagu, koji je također imao negdje podršku svih, svih zemalja regiona. Ali je možda bilo više prostora da se tužilaštvo kao institucija bude malo otvorenije prema javnosti, da proba da gradi to povjerenje, ali moramo samo imati u vidu da to nije njihov posao. To je moglo da bude neki bonus na, na, ono, na ono što bi radili, ali to jednostavno nije u njihovom opisu, opisu posla. Mi kao, da kažem, možda civilno društvo i mediji smo možda mogli više ili je trebalo da uradimo više u, u toj izgradnji povjerenja. Ali opet ni to nije ravnopravna borba sa to političkim elitama širom političkog spektra koji, koji su protivnici, protivnici rada ovih institucija. Tako da ta borba za javno mnjenje je nepravedna, ali odgovornost da se, da se podrška, možda ne samo tom sudu konkretno, ali tome koji će biti sutra nalazi tog suda, presude koje će vam doneti da one budu prihvaćene u društvu, to je pre svega na, na političare. Hvala vam puno na, na ovom odgovoru. U svakom slučaju govorit ćemo i o tome šta je mogao civilni sektor i koliko je učinio. A specijalni sud u Hagu specifičan je i po tome što je u krivični proces uveo i status žrtve tragično pogođenim porodicama. Koliko je do sada odobreno zahteva na status žrtve i da li smatraju da su građani dobro obavešteni o tome? Pitali smo načelnicu službe za informaciju pisanje i komunikaciju sa javnošću specijalizovanih veća Kosova. In the case of the specialist prosecutor versus Sally Mustafa, the pretrial judge and trial panel so far have admitted 9 persons as participating victims. At the same time, the trial panel has extended the deadline to apply until the closing of the specialist prosecutor's case. That means until the specialist prosecutor has completed presenting his arguments and evidence before the trial panel. So that means that currently victims may still apply to participate in the proceedings. In the case the specialist prosecutor versus Hashim Thaci et al., the pretrial judge has so far also granted 9 persons the status of participating victims. In this case, the application process is also still ongoing, and persons who personally suffered harm, including physical, mental, or material harm as a direct result of a crime specified in the confirmed indictment can still apply to participate in the proceedings. Concerning your question if citizens know about the victim's participation program, the KSC has done extensive outreach to inform people, especially in Kosovo but also in the region, about the possibility to participate in the proceedings as a victim. This included detailed information on how to apply to participate as a victim. These outreach measures consisted of meetings of the victims' participation office with victims' associations and civil society, as well as information provided through the mass media, for example, through interviews given by the head of the victims' participation office. In addition, the KSC has been broadcasting on Kosovo Serbian and Kosovo Albanian, as well as on some Serbian TV channels, 2 video clips informing about the victims' participation program and the application process. In addition, the KSC outreach team in their regular meetings with civil society in Kosovo also informs about the topic and responds to questions that may arise. The KSC website provides detailed information about the victims' participation program as well and on how to apply. It also provides contact details, so if anybody needs assistance with filling the application form or has questions, they can call the victims' participation office on a Kosovo number, but also via Viber or WhatsApp, or they can write an email. So if anybody who personally suffered harm, including physical, mental, or material harm as a direct result of a crime specified in a confirmed indictment would like to participate in the proceedings as a victim, please do not hesitate to contact the Victims Participation Office of the Kosovo Specialist Chambers.
Da, čuli smo izjavu gospođe Angele Grip, inače načelnice službe za informisanje i komunikaciju sa javnošću specijalizovanih veća Kosova. Gospodine Koljić, negde čuli smo da je gospodin Đurić rekao da sve ovo možda i nije obaveza specijalizovanih veća, da je civilni sektor možda mogao i više da učini. Ajmo prvo da se dotaknemo toga da ocenite da li kod potencijalnih svedoka žrtava ima straha ili čak pretnji da daju izjavu ili podele svoje iskustva o tragičnim događajima. Šta vi mislite? Integra i ka bo dyhlum time njën 2017 edhe njën 2021 u publiku në lidhje me perceptimin publik për gjykatën rreth punës së gjykatës speciale në Kosovë. Edhe një prej problemeve që ka shumë probleme që identifiku problemi i paqartësisë lidhje me mandatin, lidhje me pritjet e viktimave etj., por një prej problemeve që është identifiku ka qenë edhe problemi i programit për mbrojtjen e dëshmitarëve. Edhe besimin në këtë program. Kuptohet që fatkeqësisht gjykatat tjera, qoftë ato lokale dhe ndërkombëtare, nuk e kanë pas sofistikuar sa duhet këtë program. Edhe për këtë arsye, kjo dilemë, kjo frikë që gjykata speciale e tashit nuk e ka të zhvilluar këtë program mirë, atëherë kuptohet, është e kuptueshme kjo. Po megjithatë, në bazë informatave që ne i kemi, në bazë komunikimit që kemi bërë me përfaqësues gjykatës speciale, ata kanë marrë mësime të mësueme prej institucioneve paraprake që janë marrë me krimet e luftës, edhe shpresoj që kjo gjykatë speciale ka më ofruar program solid të besueshëm që njerëz me undi komod për me qenë pjesë dhe për me bashkëpunu me këtë institucion. Duhet me kuptu që pritjet e viktimave jënë të mëdhaja, ka dhe keshkuptime edhe në këtë aspekt se mendohet që kjo gjykatë kam i trajtu krejt krimet që ka ndodhë ndaj civilve sërbë. Ka njerëz që mendojnë që kjo gjykatë kam i trajtu edhe krimet që ka ndodhë jashta krimeve që janë ngritë nga raport dikmarë, kështu ka shumë paqartësi, po me gjithat, besoj që një prej detyrave të kësaj gjykate është që me qenë sa më të bindshëm që programi i tyre për mbrojtjen e dëshmitarëve është solid edhe është i besueshëm që njerëz me undi komod me bashkëpunu kurdo që është e nevojshme. A koliko se ljudi zapravo, gospodine Đuriću, osjećaju sigurno ukoliko sarađuju sa ovim sudom? Pa za sada je, mislim da je još uvijek rano da to procenimo. Sigurno je da je za imidž i to poverenje potencijalnih svedoka i žrtava teško palo ono curenje dokumenata pre godinu i po dana. Ali mislim da je nekako i pre toga, ali i nakon toga, da ima puno stvari koje treba da ulivaju poverenje građana u taj sud. Ti procesi za priznavanje žrtava, mislim da je u stvari ta činjenica da je uveden taj sistem zastupanja žrtava u postupcima, da je to jako važno i da je to jako, jako važna poruka. Mi o tim postupcima priznavanja ne znamo mnogo jer su oni poverljivi, ali i ove brojke ne deluju možda impozantno, to 9 u jednom i 9 u drugom postupku, ali treba imati u vidu da je ovo tek početak, da su ti rokovi produženi, da će čim se, da niko ne želi da bude prvi, da bude neki test poverenja u taj sud. I ja se nadam da kroz ovakve poteze kao što je to produženje roka za prijavu do kraja izvođenja dokaza, kao i kroz te promotivne kampanje, da bi taj broj mogao da bude veći. Ono što me ovako iz Beograda, iz beogradske perspektive, ono što nije dobra vest, jeste što se o tome ovde u medijima u Srbiji se o tome ne govori, niti postoji neka institucionalna podrška od strane
od strane beogradskih institucija da, da ljudima da se, da se prijave. Hoćete da kažete da, da u Beogradu, pošto gospođa Grip je rekla da na pojedinim medijima i u Srbiji, misleći pretpostavljam na centralnu Srbiju, postoje videoklipovi koji idu i pozivaju građane. Jeste li vi lično videli neki takav videoklip? Ono koliko ja znam, to je fokusirano na lokalne televizije u Kraljevu, Nišu i tim sredinama, gde toga na nacionalnim televizijama, ja moram da kažem, nisam video, možda sam propustio, ali mislim da nije to najvažnije, da bi mnogo važniji impuls bio od institucija i nosilaca političkih funkcija u Srbiji, kada bi oni podstakli ljude da razmisle o ovome, kada bi se, da kažem, te poruke suda prevele ljudima, ne samo u smislu jezika, nego ljudi, ovo je važno, znači postoji institucija koja sada brine o žrtvama, ali nažalost Beograd to ne radi zato što u suštini ne priznaje taj sud jer je osnovan od strane Skupštine Kosova. Hvala puno, gospodine Đuriću. Čuli smo mišljenje po ovom pitanju, a evo šta o tome kažu i u specijalizovanim većima Kosova. Takođe, gospođa Angela Grip je odgovorila na ovo pitanje. The application form that a person seeking to participate in the proceedings as a victim has to fill in is going to be shared with a pre-trial judge or the trial panel of the three judges and one reserve judge only. If an applicant is concerned about his or her safety or that of their family, they should indicate that on the application form and explain the reasons for their concern. This is because while the application forms are not disclosed to the parties, the identity of the victim may still be shared unless the applicant has requested on the application form that their identity should be kept confidential. The judges will decide on the victim's request to keep all identifying information confidential from the public and the parties. In case the judges reject such a request, the victim will be informed and asked if they still wish to participate in the proceedings. So far, the judges have decided in both cases that identifying information of participating victims will, for the time being, be kept strictly confidential, and victims will only be referred to by pseudonyms. This decision may be revisited if any of the participating victim testify before the trial panel as witnesses, and if the judges determine that there is no objective risk to the victims concerned. Čuli smo koji je postupak za sve one građane žrtve koji se prijave za svedočenje specijalizovanom veću Kosova, na koji način se štiti njihova bezbednost. A takođe, gospođa Grip za našu emisiju odgovorila je i na pitanje kada se može očekivati da će krenuti suđenje u slučaju Gucati Haradine. Inače, slučaj koji je izazvao veliko interesovanje javnosti zbog eventualno procurelih dokumenata veća. Evo, šta je rekla? Šta možemo očekivati i kako ide cela ta procedura? In the case the specialist prosecutor versus Sisni Gucati and Nassim Haradinaj, the pre-trial judge has set a tentative date of July 2nd for the transmission of the case file to a trial panel. During the current pre-trial phase, the pre-trial judge prepares the case for trial. In public hearings called status conferences, he ensures that preparations are progressing. These preparations include decisions by the pre-trial judge on, for example, protective measures and on any other motion the parties may file during this time. The pre-trial judge also makes sure that the specialist prosecutor provides the defense with all the evidence the prosecutor intends to rely upon during the trial to support his case against the accused, and other evidence that is material to the preparation of the defense, and also with all evidence that is exculpatory in nature, that means evidence that reasonably suggests the innocence or mitigates the guilt of the accused or affects the credibility or reliability of the specialist prosecutor's evidence. The process of providing the defense with this material is called disclosure.
During the pre-trial phase, the defense is also invited to start its own investigations that gather evidence they may want to present during trial, to raise doubt about the allegations, and to dispute the evidence presented by the prosecution. When the preparations are complete, the pre-trial judge will notify the president of the KSC that he's ready to transfer the case file to the trial panel, and President Ekaterina Trendafilova will assign a trial panel of 3 judges and 1 reserve judge to this case. Following the transfer of the case file, the judges of the panel will first elect a presiding judge, and as soon as practicable thereafter, set the date for 1 or more trial preparation conferences, which will be held in the presence of the prosecution and the defense. During these conferences, the parties discuss practical matters related to the expeditious preparation of the trial, such as a tentative starting date of the trial, organization of presentation of evidence, and protective measures. The panel will then issue a number of procedural decisions to expedite the preparation for the beginning of the trial. Eto, gospođa Grip je objasnila i način na koji neko od građana koji smatraju da mogu svojim svedočenjem ubrzati taj put do istine, na koji način mogu da se jave, na koji način mogu da apliciraju. A 2017. godine Hašim Tači inicirao je osnivanje Komisije za istinu i pomirenje koje je prema njegovim rečima trebalo da priušti tu osnovu za dijalog između podeljenih zajednica na Kosovu. Naredne godine formiran je i tim, da ne pogrešim, za pripremu zakona za osnivanje komisije, čiji ste i vi, gospodine Koljići, član. Javnosti je ostalo nejasno koja je misija ove komisije, šta je do sada postignuto posredstvom komisije i kakva je njena budućnost s obzirom na promenu vlasti na Kosovu. A do të me kuptu një gjithqar që komisioni së të themelu kur. Dhe më dhonë, procesi ka qenë para përgatitore dhe për këtë arsye, jemi shujt ekipi përgatitor, kur ka ardhë ideja pe ish presidentin Thaçi, që limit i ka qenë që me njëherë me themelu komisionin, mirë po disa antarës si civile kemi thonë që për më themelu një cionit tilë dut me u kërkon kohë, kërkon proces, kërkon diskutim shoqëror, mbashoqëror për me themelu një mekanizm të tillë. Këto mekanizma janë praktik që mbodhen vende të tjera të botës, mirë po për Kosovë kjo ka qenë një prej iniciativave që është marrë. Po, unë kom qenë pjesë e grupit punus, edhe për rreth 2 vite na kemi punu shumë fort për me realizu akti normativi, kemi quajtur na të këti mekanizmi. Mm-hmm. E kemi quajtur akt normativ sepse nuk ka qenë definuar a do të jetë ky ligj apo do të votohet në parlament apo do të votohet nëpërmjet dekretit presidencial. Na si grup përgatitor me ndihmën edhe shumë partnerëve ndërkombëtar si International Center for Transitional Justice, PACS dhe plot organizatave tjera ndërkombëtare të cilat kanë eksperiencë shumë të madhe edhe të suksesshme në themelimin e mekanizmeve të tilla, kemi mri me e draftu një akt të tillë që nga ekspertët edhe njerëz që e kuptojnë funksionimin edhe idenë këtyre mekanizmave është cilësuesi një dokument shumë solid, shumë serioz. Kuptohet përveç se grupi përgatitor ka bërë punën e vet me ekspertë që janë angazhuar, ne kemi organizuar një proces të konsultimeve publike me plot aktorë, kemi organizuar 2 faza të konsultimeve publike, një fazë ka pas të bëj me vetëm shtjellimin e idesë dhe diskutimin e kësaj ideje në shoqëri dhe faza dytë e konsultimeve fokusu direkt në draftin që u punu për i këti grupi punus edhe në bastë të cilave komente u finalizu një farloj drafti. Në shumica e antarve të ekipit përgatitor kemi qenë i tharë të asaj që një mekanizm i tilë dut me themelu në rëmjet ligjit, pra në rëmjet parlamentit që me pas ma shumë legitimitet për dhe njëtë në kohë parlamentin, konkretisht edhe establishmentin politik me i majtë përgjegjës për një mekanizm të tillë, sepse ashtu që shedim, këto janë mekanizma që i ka një afat caktum të funksionimit, ku në fund përveç tjerash e prodhojnë edhe një raport me rekomandime për shumë institucione, edhe ato rekomandime duhet me implementu për këtë një institucione, dhe për këtë arsye, na kemi qenë avokus të mdhaj që ky mekanizm me u them, që se themelot, me u themelu prej parlamentit Kosovës.
kuptohet zakonisht këto mekanizma i kanë disa qëllime kryesore. Një prej qëllimeve është ka të bëjë me dokumentimin e krimeve që kanë ndodhur, dokumentimin dhe validimi i krimeve nëpërmjet proceseve hulumtuese me metodologji të sigurta dhe të besueshme. Një qëllim tjetër zakonisht këto mekanizma e kanë të bëjnë me fuqizimin e pozitës së viktimave civile të luftës, edhe një qëllim tjetër që është i rëndësishëm ka të bëjë me zhvillimin e rekomandimeve politike mbas të cilave duhet me pas shumë efekt në këtë idenë e madhe të një ndryshimi pozitiv shoqëror. Unë si aktivist i drejtë njeriut dhe një person që kam qenë i angazhuar edhe në procesin e rekomit, po dhe një person që me të vërtet beson këto mekanizma, na nuk kemi ndalë me besu që një mekanizme tjilë mundët me u themeluende. Kemi fillu komunikimin me stafin e zonjës Vjosa Osmani, cëllët jemi këtu komuniku momentalisht jo zyrtarisht, edhe jemi të diskutu si të vazhdo tutje, fillimisht a duhet vazhdo tutje, dhe tani si të vazhdo tutje, me qenë se presidenca si institucion ka qenë iniciatore dhe e kam bështet këtë proces. Unë këta e kom thonë edhe herave tjera, duhet me thonë edhe këtu, vetëm disa politikantë cëllët kanë guxim, atë disa politikanë që besojnë në vlerat e drejtat njeriut, kanë mundësi me themelu mekanizmat të tilë. Edhe në qëfë se establishmenti jo në politik nuk është i gatshëm me shty iniciativ të tilë, kjo është një indikacion edhe një sinjal edhe një alarm që endesh është një ajon, së dëmos klasa politike nuk është e gatshme me u balafaqu me të kalumën, me u ballafaqu me problemet, sfidat që i bartë mendet për të kalumës, që fatkeqësisht s'po mundemi ende me u kfill, pikrisht me arsyen që nuk po mirëmi me të kalumën ashtu si që duhet. Definitivno da ste i u pravu. Gospodine Đuriću, ima li Srbija neku sličnu inicijativu, neku komisiju, savet, kako god zvali telo koje će raditi na ovom pitanju, odnosno na pitanju pomirenja Srba i Albanaca? Pa nema. Postojao je pokušaj taj neiskreni, rekao bih, pokušaj 2001. godine za formiranje te komisije za istinu od strane tadašnjeg predsjednika Koštunice. Međutim, od tada toga nema. Ima samo, da kažem, izjava o tom neophodnosti mira, pomirenja, ali te izjave nemaju mnogo sadržaja u sebi, ne prate neke konkretne korake. Ja sam jutros video rezultate istraživanja javnog mnjenja koje slomile su mi srce. Pitanje je da li podržavate trajni mir između Srbije i Kosova, odnosno Srba i Albanaca, i opšta populacija odgovara da, u skoro 80% slučajeva. U istraživanju, ko je radio istraživanje? Institut za evropske poslove i Nina Medi. Međutim, u grupi starosnoj od 18 do 29, taj procenat pada na 48. Postoje mladih koji kažu da želimo trajni mir sa Albancima. To je posledica poslednjih 10 godina izostanka rada, pravog političkog rada na pomirenju. Reći će ljudi, ali vode se pregovori, ne vode se pregovori Srba i Beograda i Prištine. Vode se pregovori Beograda protiv Prištine i Prištine protiv Beograda. I tako nam se to predstavlja svaki dan. I rezultat toga jeste da su mladi ubedljivo najmanje podržavaju stvaranje trajnog mira. To je jasna posledica te politike. Promocija nacionalizma i te isključivosti i tog odnosa mi protiv njih kratkoročno svim političkim elitama donosi neku korist. Ali odgovornost za srednjoročne i dugoročne posledice ćemo da platimo svi mi ostali. Jer jednom će taj nacionalizam će postati jednostavno preveliki i niko neće moći da ga više kontroliše. Oni misle da mogu da ga kontrolišu, da mogu da kontrolišu narative koji su danas važni i popularni, ali
za u nekoj bliskoj budućnosti više niko neće moći da ih kontroliše i tad ćemo svi platiti cenu te politike u posljednjih 10 godina. Gospodine Koljići, ukoliko bi jedno ovakvo istraživanje bilo obavljeno u Prištini, da li bi možda rezultati bili slični? По фатегешт на кто улим тиме че бојем кеме пјутје та тила, пошто не тало е парадокси, че курбот пјутјан генерал, се на тоа, а дуд му трајат уѓе та кримет, кртојим по, а дуд, дже та виктимат ме мар, а дрејцин са намери е кркојна да меритојен дже та виктим, дже та читетар тојим по, ми прокурија нисин, пјутјет ма чен ма специфике, а тер шијет ни ниндарје етнике е пастор, бар дезе. E përveçjerash që është ma brengos se tash që është një farloj kulmi i problemit mes Shqiptarëve dhe Sërve, mes Kosovës, Sërbis, ka të bëjë edhe me kulturën e mohimit, e cila ka ardhë shumë në shpreje, sidomos në diskursin publik qoftë për politikanëve, po dhe qoftë edhe njerëzve që kryojnë opinione. Edhe kjo është në të vërtet një prej elementeve më të trishtueshme dhe më të frikshme për mua, sepse kultura mohimit është një fazë ndoshta finale para se me iniciu ndonjë konflikt tjetër dhe kjo është me vërtet brengosuse. Qytetarët në parim e dojnë drejtësin, përderi sa nuk ja nisim me kriju nuanca të cilat jenë të sa shprejnë elementet etnike edhe me njëherë aty dalin në pahë dalime, diferencat, opinionet e këqija për njëni tjetër, një tjere tjere. Edhe ma brengosëse është fakti që të rritë të cëtë nështë adhe se kam përjetu luftën, nështë adhe se kam përjetu apartheidin e Milosheviqit në Kosovë, nështë adhe se kësien direkt viktima, ata janë të mbushun me urejtje dhe të mbushun me nacionalizma dhe kjo është shumë brengosë dhe më starojmë Kosova ka shumë rinie dhe kjo është që vjen për gjitha anëve, po vjen prej medjave, prej shkollës, prej diskursit publik, prej familjes, dhe më thonë, burimet alternativi janë minimale, thuja se inexistente për shumicën e trive, në këtë rast për flasë në Kosovë, dhe për këtë arsye, unë dijem i humbën karshi njerëzve të da të promovojnë një diskurs të tila, apo një politik të tila. Kada govorite o promociji, ali ovog puta je reč o promociji nečeg drugog, nedavno je u Prištini održan prvi sastanak radne grupe sastavljene s ciljem formiranja drugog instituta za zločine počinjene tokom rata na Kosovu. Prvi je, podsjetimo se, ugašen za vreme vlade Ramuša Haradinaja, a formiranju ovog novog je prisustvovao i kosovski premijer Albin Kurti. Tom prilikom najavio je da će, citiram, biti pripremljen koncept dokumenata o zločinima počinjenim tokom rata na Kosovu. Kako vi to vidite, gospodine Koljići? Kako vidite rad tog instituta? Koliko će se on razlikovati od, koliko će biti usaglašen sa radom onog koji je ugašen u vreme vlade Ramuša Haradinaja, koliko će biti usaglašen sa savetom o kojem smo pre par minuta govorili? Po, fatkecisht, instituti parë për krimet luftës është mbyllë edhe, po thëmë fatkecisht, sepse me dëvërtet këto iniciativa, me këto iniciativa nuk mund shme bo hajgare, këto iniciativa ose bohën seriosisht edhe mirën seriosisht me përkushtim, ose nuk bën hishmi anis. Unë të njëjtën ide, njëjtën komente kom dhe jape dhe kur kemi folë për komisionin për dëvërtetën dhe pajtimin, kom thonë është ma mirë mos më themelu hish komisionin, që fëse nuk ka një zotim, një seriositet për punën e ti, se sa më themelu edhe me dështu. Edhe për këtë arsye, momentën e parë që inicojmë na ide të tila me dëvërtet, du të me pas seriositet edhe për kushtim që këto institucionë me pas rezultatin edhe me mri qëllimin për cëllë një nëthirë. Konkretisht, ka masi që umbyllë atër instituti, u kriju divizioni për drejtësi transicionale me nga Ministri Zërëcis, të cëllë po funksionojnë mirë po formatit të në shumë maj vogël edhe mandatit të në është me kriju me bo politika. Ta shojmë sa serioze është kjo iniciativë. Fillimisht duhet me pa në atë koncept dokument, si po trajtohet një institutit tjil, a ka qëllim që
ky institut mi trajtu të gjitha krimet që janë bo gjatë luftës edhe në lidhje me luftën, apo ka qëllim që ky institut me u përdor për qëllime politike të cilat ma shumë mundën me kriju ndasi edhe probleme se sa me qitë dritë në idenë e dokumentimit të krimeve që ka ndodhë gjatë kësaj periudës. Unë po pesho që është një entuziazëm në qeverinën e re edhe na si integra, edhe si me thonë, jemi afer dhe jemi të e monitoru këtë proces, definitivisht do të jemi shumë dëvëmendshëm se çfarë mandati do të jepet këtij instituti, çfarë detyra do të ketë, çfarë periudhe do të trajtojë këtij institut, edhe ai ka qeveria seriozisht angazhimin e saj me iniciativë të tillë. Në botë ka institute që me të vërtet kanë bërë punë të mrekullueshme, punë shumë të mirë, të cilat kanë fundit, përveç se kanë ndihmuar në dokumentimin e një periudhe të dhimbshme për popujt që kanë jetuar aty, të njëjtën kohë kanë krijuar edhe një standard të ri se si duhet me u trajtu e kalumja dhe kanë jap mundësi të reja për një transformim shoqënor shumë i duhur në Kosovë dhe në rajon. Nuk më me parashiku kur gjë që ka me ndodh, kuptohet më parim besimi ndaj këtyre iniciativave që mirën për establishmenteve politike nuk është i lartë, pra është i ullët, mirë po çka më me vrejtë është që Albin Kurti me ekipën e ti e kanë marrë me entuziazm në këtë punë. Shpresojmë që i gjithë këtë entuziazm kam u këthyrë në një profesionalizm edhe më fund kam e japë rezultatet e duhuna që ishte dash në institutit tjilë një japë. Hvala puno, gospodine Kuljići. Gospodine Đuriću, u jednom od vaših izveštaja, konkretno u izveštaju o efikasnost mehanizma institucije Srbije i Kosova u pronalaženju nestalih osoba iz rata na Kosovu u periodu od 2016. do 2020. godine, preporučuje se da vlade Srbije i Kosova treba da postignu sporazum o saradnji na rešavanju pitanja nestalih lica koji mora imati, kako stoji u izveštaju, mehanizme kontrole koje će osigurati Evropska unija kao facilitator. Kako bi to trebalo da izgleda? Kako ste zamislili da se to realizuje? Jeste li uopšte dali predlog kako to realizovati? To je formulisano, ta preporuka na taj način, zbog toga što nemamo poverenja u dve strane da će nešto što bude potpisano biti zapravo realizovano. Jer toliko je dokumenata potpisano između Srbije i Kosova koji i regionalno, koji nisu mnogo obavezivali nikoga nakon tih potpisa ukoliko nije bilo nekog međunarodnog pritiska. Pitanje nestalih je strašno teško pitanje za naša društva, ali je sa druge strane i strašno teško pitanje za države i institucije. Zato što otkrivanje svake masovne grobnice, kao što je to sad bio slučaj u Kiževku u Srbiji, podrazumeva i neku odgovornost krivičnu. Znači, to sakrivanje tela je zločin. I kada otkrijete telo, otkrili ste i zločin. I on vodi negde u državni aparat. Zbog toga je taj proces pronalaska nestalih toliko spor, zato što on zahteva jednu ogromnu političku volju da se, kažem, onog trenutka kad se otkrivaju nestali, otkrivaju se i zločine. I to je ta velika teškoća. Zato od silnih, brojnih najava da će se zajednički raditi na pitanju nestalih, tražimo više posvećenosti i iskrenosti u tom poslu. Gospodine Kuljići, krajem prošle godine dogovoren je i nacrt sporazuma o nestalim osobama koji će biti i deo konačnog sporazuma o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine i kojem se predviđa zapravo formiranje zajedničke komisije u cilju pronalaženja nestalih u periodu od 1998. i 1999. godine. Da li je ovaj dogovor i dalje na snazi, to jest da li oni dalje funkcioniše, da li je validan i ukoliko se ova inicijativa realizuje, šta će to praktično značiti za obe zajednice? Um,
është pak problematike se të dy qeverit, sidomos në këtë rast qeveria e Kosovës, çështën e personave të pagjetur e përmend shumë shpesh, sidomos në rastet kur ka kur flitet për dialogun Kosovë-Serbi. Edhe me qenë se ende ky dialog nuk ka fillu me qeverinë e rritet Kosovës, nuk mund me paragjiku asgja. Unë diçka që a i di që edhe me qëshën e personat pa gjetën është abuzu, edhe vazhdojnë mu abuzu, prej gjitha klasave politike. Konkretisht unë e marrë një shembull shumë interesant që në Kosovë përmenet numri 1639, mbi 1600 personat pa gjetën, edhe zakonisht ky numër tenton mu spinu që jënë vetëm të një etnisë, këtë rast etnisë shqiptare. Asni politikan nuk e merë guximin me thonë që mrena këti numri 1600, një pjesë e mire të në janë edhe qytetarë që nuk i takojnë etnisë shqiptare, sërb, ram, e të tjerë. Edhe me vetë faktin që këta e përdorin këtë numër ende si loj politike, duke mos qenë sinqert me përkatësin e këti numri, atërë mu më lenë me dyshu që edhe kjo temë mundët me u keqë përdorë prapë për konsum të mrenshëm apo për pojena politikë. Me të vërtet ka tri në Kosovë që mendojnë që shumica mos të më krejtë këtë njerës të mungum që i takojnë ti numri në shqiptarë, dhe kjo është brengosuse. Unë tentoj sot që kemi na kontakt me media, me tri, unë tentoj me botë të qarë që ky numër është numër që i përfaqëson të gjitha etnit cilët e kanë humb jetën edhe jënë zhduk në luftën Kosovë apo që në eventet që kanë lidhje me Kosovën. E ky shembull shumë konkret prap ma jep një shije të keqe se çështja e personave të pagjetur po ka me qenë tem, mirë po sa kanë me deliver, sa kanë me japë rezultate, duhem me pa. Mirë po pritit e mija nuk janë shumë të mëdhaja, fatkeqësisht. Malo që ste, gospodine Đuriću, rekli da veliku ulogu oko na putu do postizanja pravde i negde do poimanja istine ima civilni sektor. Koliko je, civilni sektor se inače uglavnom bavi pitanjem nestalih, najčešće se civilni sektor bavi ovim pitanjem, nažalost. Koliko je ono spremno, civilno društvo, i može li da pomogne u rešavanju ovog problema? Da li je možda vama kao predstavniku organizacije civilnog društva u planu da ponudite svoju pomoć? Ajmo prvo vi, pa će onda gospodin Koljići, s obzirom na to da obojica predstavljate civilni sektor. Pa mislim da je doprinos civilnog sektora nemerljiv, ali da ga nedovoljno prepoznaju pre svega institucije. Ono što su uradili Fond za humanitarno pravo i Fond za humanitarno pravo Kosovo sa poimeničnim spiskom žrtava na Kosovu, taj broj nestalih na Kosovu, odnosno u vezi sa sukobom na Kosovu, se dobrim delom bazira na radu Fonda za humanitarno pravo. To su inicijative iz civilnog sektora, to je naravno važan i inicijativa za Rekom i koalicija za Rekom. Te inicijative iz civilnog sektora su u prethodnih 20 godina zapravo menjale ono što bi trebalo da budu aktivnosti državnih organa. Ali postoji jedna granica kada više civilni sektor ne može da menja državu. Civilni sektor može da pomogne žrtvama da dostignu neki pristup pravdi, ali ne može da im pruži pravdu. Civilni sektor može da prikupi izjave i neke dokaze o pojedinim zločinima, ali ne može da sudi počiniocima niti da odredi ko je kriv, a ko nije. Postoje granice, kažem, do tih limita oni su i pomerani i rađeno i mnogo više nego što bi trebalo da bude mandat civilnog društva i opet da kažem i međunarodnih nevladinih organizacija takođe koje su imale veliki pozitivan doprinos, ali institucije moraju da preuzme, institucije i pravosudne, ali i političke. Gospodine Koljići, da li delite mišljenje svog večerašnjeg sagovornika? O, definitivisht, unë bilimoj me qua dhe tutje. Unë besoj që i vetëmi sektori cili seriosisht u marë me trashëgimin e luftës, me drejtësinë transicionale, me ballafaqimin me të kaluamën, është sektori që është një civile.
edhe rezultatet që I ka jap edhe I vazhdon me jap puna e aktivistave për drejtat e njerëzit, puna e organizatave shoqërisë civile janë me të vërtetë të jashtëzakonshme, karshi ambientit shumë jo miqësor që punojnë. Në punën, personat që punojnë këtë fush nuk janë të mirë pritur shumë, sidomos pe klasës politike. Kuptohet na mundi me avoku, na mundi me kritiku, ndoshta na herë na ndëgjojnë, mirë po punën tonë ata nuk e vlerësojnë sepse nuk shkon në linjë me interesat e tyre politike dhe me vetë ekzistencën e tyre si politikan. Edhe për këtë arsye, kjo punësh është një civile, duhet me u njoft, edhe duhet me u vlerësu sepse nuk ka bo kërkush diçka ma shumë sa që kemi bo na, dhe besoj që na në këtë ambient jo miqësor prapë përmeni kemi bo të pamundurën për rezultatet zllatimrim. Unë mënyrë të vazhdueshme, unë vetë edhe si kushtrim kritikona, akuzona për bashkëpunimin, për me sërbe tjere tjere, kështu që nuk është ndjenje mirë me qenë me punun këtë ambient edhe në këtë atmosferë dhe të njëjtën kohë kur I sheh institucionet tjera që kanë përgjegjësi më shumë se na me punu pak edhe kanë herë me punu keq, çka është edhe më që djen keq që punojnë keq sigurisht. Vaše organizacije Integra I Inicijativa Mladih za ljudska prava sarađuju na realizaciji festivala Mirdita Dobar dan. Nažalost, ovaj festival iz godine u godinu prate različite osude, protesti desničarskih grupa u Beogradu, pa je prošle godine, ispravite me ako grešim, gospodine Đuriću, došlo I do upada određenog broja lica na festival. Da li više entuzijazma prema sličnim inicijativama ima u Prištini, gospodine Koljići? Kakve su reakcije na Kosovu po pitanju ovog festivala I koliko ovakvi događaji negde mogu da doprinesu pravdi I pomirenju, ono o čemu na kraju krajeva večeras I govorimo I gde valjda čemu svi težimo? Po, festivali Mirdita Dobar dan e ka kriju identitetin e vetë. Fatkeqësisht, kur I kemi fillu festivalin para shumë viteve, edhe atëherë kemi pas reagime, po kemi mendu që prej vitit në vit gjanat do shkojnë të relaksu, të shpresu që edhe marrëdhëniet politike do shkojnë të relaksu. Si po duket, reagimet ndaj festivalit janë në linjë me tensionin që e bin marrëdhëniet politike, me qenë se shumica e njerëzve që reagojnë kundër festivalit janë të ndikuar prej diskursit edhe prej lojrave politike të establishmenteve tona. Në Kosovë, ky festival kuptohet prej masës, ndoshta nuk shihet me synin më të mirë të mundshëm. Kuptohet në rastet kur madhë në Serbi, partner tanë e kanë barën kryesore, ndoshta dhe stresin kryesor me u balafaqu me grupet nacionaliste radikale që janë kundër festivalit. Sa ka që na kur shkojmë në Beograd, ma shumë balafaqohemi me akuza se pse po shkojmë Beograd, që kemi nevojna me shku në Beograd, se kemi nevojna me shku me tregu artin, kulturën, me debatu në Beograd për deri sa Beogradi nuk ka kërku falje, nuk ka pagu reparacione dhe plët akuzat të tjera të cilat ja bashkangjisin kritikave të tyre. Për fatë të mirë, këtë tjetë vit I parë ku Mirdita Dobar dan në formatin që mbatë në Beograd do të mbatë dhe në Prishtinë, edhe të shojmë reagimet si do tjenë, pra artistët, intelektualet, akademikët, pjestarës është një civile, aktivistat, dhe të vim prej Beogradit në Prishtinë dhe të ta majmë festivalin në formatin që është në bajtë deri tash dhe atëherë mundëm I pa dhe edhe ma shumë reagimet. Këto reagime me të regu drejtën vetën na japin edhe ma shumë kurajës që me vazhduna me këtë festival, sepse me të vërtet nuk është një projekt I lehtë, është një projekt që kërkon shumë energji, ka shumë stres, ka shumë tension, njëjtën ko ka shumë përkrahje morale, prej aktorëve të ndryshëm, mirë po ka kundërshti të madhe prej masës, edhe kjo nuk mundet me u trajtu kur gjë vetëm në nivelin apo prizmin e komunikimit, dialogut mes artistëve, mes trive, mes intelektualve. Ky festival politizohet aq shumë sa që njerës ma shumë mirën me protestat, me reagimet, se sa me kontentin, me përmbajtjen që na në këtë rastit e dërgojmë prej Kosovës në Serbi. Definitivisht,
ky festival ka me vazhdu, ka me vazhdu gjatë, me idejnë që ndoshta dikur dy shtetet tona këtë festival do ta marrin do ta marrin nën patronazhin e tyre dhe do ta kenë, do ta organizojnë si një aktivitet i cili i afron popujt, por në të njëjtën kohë si një aktivitet i cili shëndrun një platformë ku na diskutojmë pa dorza, na diskutojmë pa politikë, debatet, diskutimet që bëhen aty janë të forta, janë të fuqishme, janë të ashpra me idenë që duhet me diskutuar dhe me u shëshit të gjitha temat që cilat neve na mungojnë. Fatkeqësisht festival Vali Mirë dhe Dëbërdan, ka mbet një prej iniciativëve të vetme që e stimulon, e promovon dialogun Kosovë-Sërbi, se shumica e këtyre iniciativave nuk po përkrahen më, nuk po ekzistojnë më, edhe Festivali Mirë dhe Dëbërdan me gjitha vështërsitë është ka vazhdon me qenë ndoshta ura e vetme mbes dy shteteve. Gospodine Đuriću, jedini most između Prištine i Beograda, kaže vaš kolega, festival Mirdita Dobardan. Da li protesti koji, nažalost, obeleže svaki od ovih festivala do sada održani, da li su oni negde stav većinskog dela javnosti u Srbiji ili samo ekstremističke, odnosno radikalne manjine? Ja sam siguran da nisu stav većinske Srbije, zato što su pre svega ti protesti malobrojni, a sa druge strane mislim da to biti protivnik umetničke razmene, da to nije stav. Čak i ako postoje protivljenja festivalu, to su protivljenja festivalu onako kako ga interpretiraju ekstremni desničari. Jer toliko laži se plasira o tome šta se dešava na festivalu da je jednom, da kažem, običnom čovjeku koji prati medije, ništa mu nije jasno šta se tu dešava. Mi ne uspevamo, kao i u brojnim drugim oblastima, sa lažnim vestima je strašno teško dobiti bitku. Festival je i kod protivnika i kod onih koji ga podržavaju i kod one većine koja je, da kažem, neutralna, zaista jeste postao simbol te saradnje Beograda i Prištine. I ti protestanti, oni su takođe simbol velikog dela društva i u Srbiji, ali i na Kosovu je tako, velikog dela društva koji se protivi i pregovorima u Briselu i razgovorima ovog tipa kakav mi imamo danas, kao i tom festivalu. I oni, da kažem, postoje tu u društvu, ali je samo odluka na koga ćete skrenuti pažnju, na šta će biti fokus, da li će fokus biti na tih 100 protestanata ili će fokus biti na 200 umetnika koji se okupljaju ili publike koja prati umetnost. To je odluka koju treba da donesu i mediji koji to prate i građani koji to prate, a koga će podržati moraju da donesu odluku i političke vlasti. Da li podržavamo održavanje jednog ovakvog festivala ili dajemo podršku protestantima sa strahovitim parolama koje ne bih citirao nikada javno. Da, mi smo pristojna emisija. Obojicu pitam za kraj, to je poslednje pitanje. Koliko zapravo ove manifestacije i dešavanja koje ih prate zapravo reflektuju situaciju u odnosima između Prištine i Beograda? Koliko smo zapravo na tom nivou, kako nam izgledaju ovakve manifestacije? Gospodine Đuriću, ajmo vi. Pa mislim da prikazuju i najbolje i najgore u nama, vidimo kroz Mirdita. Vidimo tu saradnju između umetnika, intelektualaca, civilnog sektora, mladih, koja nikad nije ni prestajala. Ona postoji, a mi samo stavljamo reflektor na nju. A sa druge strane vidimo i onaj deo društva koji se protivi svakoj vrsti različitosti, svakoj vrsti dijaloga, svakoj vrsti bilo kakvog kompromisa i razumevanja. Gospodine Kolići? O, pa diskutim. Gjataj mlef
që krijohet rreth festivalit definitivisht reflekton ata që e ushqejn politikanët tanë, e ushqejn diskursi politikanëve tanë, e ushqejn dialogu, diskutimi që bëhet në kundërshtim apo në akuzë të palës tjetër dhe edhe me të vërtetë kjo është pak përkeqardhje sepse ky festival kishte shumë të më u shërbyi edhe aty në si shembull apo si një trampolinë se si mundën njerëz normal të cilët janë pjekun, të cilët me të vërtetë besojnë në një transformim shoqënor, besojnë në një dialog, besojnë në një bashkëtesë mi te i kalu të gjithat mlefët dhe gjithat urejtjit që ata një farë mënyrë sponsorizojnë. Festivali Mirë dhe Dobërdan është edhe një alarm, një tinglim e madhe për gjitha ta që mendojnë që nuk ka shansë bashkëpunimi Kosovë-Sërbi, për gjitha ta që mendojnë që nuk ka shansë bashkëpunimi mes Shqiptarë dhe Sërbe. Mirë dhe Dobërdan e reflektojnë edhe të regon të kundërtën. Gospodo, hvala vam puno što ste govorili za emisiju Sporaz. Hvala vama, poštovani gledalci. Vidimo se naredne nedelje u isto vreme, na istom mestu, na nekom od programa televizije koje su deo Sporazum tima, kao i na našem YouTube kanalu i Facebook strani emisije Sporazum. Prijetan ostatak večera.